Nëse mendoni se fatura juaj energjisë elektrike është abuzive, ju nuk duhet ta paguani atë derisa të përfundojë procesi ankimimit pranë kompanisë. Nuk janë të pakta rastet kur qytetarët mbifaturohen dhe janë të detyruar të paguajnë shumën me synimin se do të kompensohen faturën e ardhshme. Administratori i kompanisë energjisë thotë se në rastet të tilla, fatura do të pezullohet. Të gjithë faturat që kanë janë proces ankimimi, nuk derisa marrin përgjigje, nuk operohet me pagesën e faturës. Kjo është e sigurt. E dyta, fatura abuzive, po dëgjojmë shumë për fatura abuzive. Së fundmi, kemi dëgjuar dhe rastin e Laçit, të rastet të tjera. Janë rastet të cilat, kur ne i kemi evidentuar nga ankimimet që na kanë ardhur, ne kemi vepruar. Në shumë raste qytetarët, ne mi kemi paguar më pak, tani na vjen fatura më shumë. Po, vjen më pak, ka pasardhur më pak, sepse faturusit i lexonin nga shtëpia. Muaj mars do të shënojë dhe një rikonceptim të shërbimit ndaj klientit. Qëllimi është që qytetarit të mos sorollatet në zyra për ditë me radhë për të marrë një përgjigje. Ne kemi filluar dhe kemi shpallur procedurën e prokurimit për të bërë instalimin e programit online, ku shërbimi ndaj klientit do të monitorohet në mënyrë online, në protokoll tracking. Por, për të ardhur ndihmë qytetarëve, ne kemi filluar prej 10 ditësh, edhe kemi hapur sportelet alternativ që ta lehtësojnë ato shërbimin ndaj klientit. Pra, sportelet e kompanisë të jenë vetëm, jo vetëm për pagesë, por më shumë të orientohen drejt ankimimeve, shqyrtimit ankimimeve, ankesa, informacione tjera, lidhe kontratash, ndërsa pagesat mund të bëhen në shumë sportelet ndryshme. Duke raportuar në Komisionin e Veprimtarive Prodhuese, administratori kompanisë së shpërndarjes tha se nevojiten rreth 1 miliard euro investime në mënyrë që gjithë sistemi energjisë të rimë këmbët.